herë nuk i kum thonë që tu fjalë. Familja e ti. Moj as që ashtu nuk thash një pyetje thjesht ta shtrova. Pse ndihesh e provokume moj? Pse ndihesh se po du me t'ulë moj? Pse po mundohesh me nxjerr fjalë ku s'ka? Pse? Eliona, Pse? Oj lojtare. Ik Eliona. Oj lojtare. Ik Eliona. Oj lojtare mos shti. Mos shto, mos shto, se s'ta lejoj. Po O, mos shto, kaj sa dush, po mos shto. Mos shto, se nuk ta lejoj. Ti duhet të rinoncoj ëndrave tua për kë? Nuk ta lejoj me shtu, po m'vjen keq. Maje rolin, luj, po me shtu mos shto. Me shtu, mos shto. Me shtu, mos shto. Rolin e viktimizimit e ki ti, jo rolin s'ta marr. Po kush ka viktimizohet në këtë rast? Kush ka viktimizohet në këtë rast? Se s'di me lujt. E kam bërë, tani sa bura. Oj lojtare, ti jam on vetës lojtare ma fort që tu. Bravo, unë jam oj vetës Benit, as lojtare, as viktimizim. Jo, lojtare, vallaj. Unë jam Benita, vlla, as lojtare, as sa. Jam Benita Maj, po, pra, sot pas ka ardhë mendim, se dhe sot te e kun që të mrena lojtarja ma fort. Te e kun lojtarja ma fort. Te e kun ajo. Bile si te ju, bravo. Bile si te ju, që ka? Po, mu, po maj se tash dyjat njëjtë nuk mundë më bo. Unë kur dal për Tash ti nuk mundesh si unë, as unë s'muna si ti. Se dy t'jena, unë jam, unë ti e ti. Ik, lam. Ik, respekto Po veç mos shto, se s'ta lejoj. Respekto pak O, nuk ta lejoj, nuk ta lejoj, nuk ta lejoj. E mua, më vin mirë fjalët që kemi thu, a mos po mendon që më vin mirë. A më vin mirë, unë jam ardhë mi marrë teshat, po në momentin që të mitëm kam që unë të bullizoj, jo. Jo, jo, se nuk e kom thonë, nuk jam të ta lejoj.